Rama, mirë se erdhe. Mirë se ju gjetëm, faleminderit shumë që keni mysafir sonte këtu. 140.000 makina hinë në ditë. Makina hinë në ditë, në Prishtinë. Mrami kemi pa vonë do vija t'verdha i ke bo në qytet. Mos jam mësy me dalë në anën tjetër, nëse nuk e ki të lirë, nëse nuk e nxen makinën tane në anën tjetër. është një mendim. Një mendim. Po, s'ka tjerë. S'guxon me menu tjetër kush në sen të Menon lideri. Ah, do thonë një njeri ose një ekip e vogël aty, se me siguri ai merr urdhra prej liderit. Ish kryetari i kuvendit, Glauk Konjufca. Me një kryeministër i cili asnjëherë nuk është lodhë me ardhë në odë të kryeqytetit. Po ashtu edhe matjeve që i bojmë që në Prishtinë jetojnë më shumë me siguri se 400.000. Një nënshkrim nga ministri tash në detyrë Hekuran Murati. Vetëm një nënshkrim po, për me konfirmu. Qashtu, veç qashtu, shumë thjesht dhe lehtë. Sot niveli qendror shfrytëzon institucionet vendore që janë vartëse të nivelit qendror për me blloku zhvillimet e kryeqytetit. Edhe mos me i blloku proceset. Eja me neve e s'ka problem. Eja me neve. Eja me neve. Edhe unë i thash, po, kryeministër, unë me neve, jo, me neve. Na bashkë Neve jena.